Ajo është, po ça t'i bësh ja? Hey, sexy. I çik muzik, i çik muzik. Po pse s'i boni damën mes asaj gjës? Se kom breka! Më fal, i pash, më kaloi një pal. Se kom pse! Po, ça Çfarë çfarë do bëjmë ty sonte? Ça do më bësh? Të traumatizoj. Do më traumatizosh. Më mi më traumatizosh. A të bullizoj prapë. Mos kalo nga limi se limi me limi nuk ndahesh me prekje. Mund ta vesh kokën dhe të flesh gjumë. Interesant, s'ka ka ecë shkenca. Imagjino futet në dhomë gjumit, del me i palë t'reja. Ka ka kupto tak pap. Se njeh mo. Si me magji. Çohesh një pak një Ku më u çu? Mrapa. Si ecësh? Gjithë shiqon edhe mendon se çfarë do bëj. Sikush po e shef, ë? Sa Bigu, Sa çkokan më Bigi. Bigu, ka problem që po të shoh edhe nga përpara? Ka problem. Bullizus! Direkt në Turqi në spital. Bullizus thuj. Bigu. Çfarë tash atë? Bigu në Bigu nëse do ta kishe bërë dueli këtë do kishte plasur Që më luftë. bo, Allah se na iku. Frika Roman.